Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Blogerja Sara Berisha, DJ PM dhe DJ Dax ishin tre konkurentët e shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Ata u pëlqyen e u admiruan shumë nga publiku, e sidomos atëherë kur dolën nga shtëpia. Blogerja dhe DJ PM krijuan një lidhje dashurie sa ishin brenda shtëpisë, por kjo dashuri si duke të bëhet dhe më e madhe kur ata u larguan dhe vazhduan jetën e tyre larg kamerave. Ndërkaq që ka rënë në sy së fundmi është një foto që ka postuar Sara në Instastoryn e saj, ku shihen të tre bashkë dhe po duken shumë bukur. Thank you.